Për vëmëro, DPMN-n më rëndësishmë është se janë thyer, si shton ata 27 nenë të rregullorës së kuvendit, se sa gjakosja deputeteve. Deputeti kësaj partie, Dragan Danev, thot se pamjet ku shihet se si Sasha Vasilevski dhe Kërsten Mukovski hapin dyert nuk janë të rëndësishme. Mojat komentar okullove i sluquanja i okullove i snimke... Komenti për ato ngjarje dhe për ato incizime është se incizimet më të rëndësishme të 27 prillit janë ato incizime ku deputetët e LSDM-s dhe të ashtu quajtura shumicë parlamentare thyen 27 nene prej rregullorës së kuvendit dhe thyen ligjin e kuvendit me të cilat organet gjyqësore duhet marrin aktivitetet përkatëse. Nga kamerat e sigurisë shihet qartë se si deputetët e vëmërot dhe PMN-s Mukovski dhe Vasilevski pasi konsultohen me dikë në telefon hapin dyert kryesore të kuvendit, ndërsa deputetët Ilija Dimovski, Johan Tarçulovski, Lube Arnaudov, Jacqueline Peshevska dhe Lupço Dimovski rrin në hol duke vëzhguar situatën. Edrisa çdo ditë po dalin provat për trazirat e sejtës, një pjesë e grupit protestues vazhdojnë të kërkojnë amnesti për të akuzuarit, madje ata edhe arsyetojnë veprimet e turmës, pjesë së cilës ishin edhe vetë. Da vi pokažem nekoliko sliki i da mi ih komentirate vi, može? Što mislite za ovo? Ovo je gospodin od Cela, kao ga vleče od nisu obrani. Ovo je gospodin od Zajev iz Krvove. Mislite da treba da se amnestirate vi jednošnju? Ne možemo gledati. Nema se, dajte, nema izu i daje. Dobro? Ne, što se znaš, to da ste izgovarali. E pa ne mi se javite. I pokažem nekoliko sliki. I mi kažete što mislite za ovo? Što mislim za ovo? Mislim da je cirkus u sobranje, to ovo je predavnici, zaslužuvat najmalko to. To je kažem. Zaslužuvat? Absolut. Ja me prašam da li ova za osuda? Ja svi velam deka za osuda. Teroristi te mora da završat vo to. Оправдувам, јас го кажа ки на тоа. Оправдувам за борбата за Македонија, оправдувам се. E zdhënësi LSDM-s Petre Shilegov tha se videoincizimet në salën e kuvendit dëshmuan për pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të vëmërot të PMN-s gjatë përpjekjes për të rrezikuar rendin kushtetues, si dhe idenë për eliminimin fizik të një pjesë të deputetëve. Në incizime shihet qartë se të paktën 6 deputetë të vëmërot të PMN-s dhe një deputet nga koalicioni i tyre e ndihmojnë dhe nxisin grupin për të kryer një sër veprash penale. E gjithë publiku pati rastin të shohë se kush e ka planifikuar, nxitur dhe organizuar sulmin e turmës më 27 prill. E megjithatë, për vëmërot DPMN-n, kjo gjë është irrelevante në raport me atë siç thon shkeljen e 27 nenëve të rregullorës së kuvendit.